Shikues nderuar, jemi sërish së bashku me këtë trajtestor, do të jemi në vijim si me studimin e gjuhës gjermane, konkretisht me fjalë të reja, memorizimin e tyre dhe skalitën e këtyre memorizimeve. Fillimisht do t'ju përshëndesim. Willkommen zurück zur Ehre neuen Serie. Mirë se vini sërish në serinë tuaj të re. Dhe pa humbur kohë, le të kalojmë tek memorizimi i parë, edhe gjë në gjermanisht do të lexohet kështu. Etwas grillen, grillt, grillte, hat gegrillt. Jemi këtu realisht me foljen grillen, grillen. Pra, do të lexohet rëja, but. Dhe ja, shikojmë pra, ndiqet nga dy lë. Dhe kemi të thënë që në rastet kur kemi të njëjtën shkronjë të përsëritur dy herë, konkretisht të njëjtën bashkëtingëllore të përsëritur dy herë, tu sinjali është që të kemi parasysh që zanore para tyre do të lexohet shkurtazi, pra nuk do të zgjatet, nuk do të theksohet. Kurse dy lë do të lexohen sërish l, pra në gjuhën gjermane nuk do ta hasim bashkëtingëllorën l. Dhe këtu jemi me foljen grillen, me sa duket është e huazuar nga anglishtja. Dhe shikojmë tema e saj është grill, grill. Pra tentojmë që t'i afrohemi rës, nuk është në rregull të themi grill, grill është diçka tjetër, po tentojmë t'i afrohemi rës grill. Dhe shikojmë që është një folje rregullt, dhe do thotë bëj grill, pra ose skar, pra pjek diçka në grill, në skar. Shikojmë pra është një folje rregullt, më konkretisht kjo duket tek fakti që tema e saj grill në kohën e tashme do të marrë mbarësën standarde të kohën e pakryer, mbarësën standarde të, dhe në kohën e kryer do të marrë foljen në ndihmës e habën, si shumica e foljeve të gjuhës gjermane, dhe po kështu do të ketë një pjesore të rregullt, konkretisht si shumica e foljeve të gjuhës gjermane do të marrë pjesës ng të pjesorës, pastaj do të marrë temën e rregullt dhe në fund mbarësën e rregullt të pjesorëve të rregullta. Dhe këtu kemi konkretisht edhe të cekur faktin që kjo folje do të marrë pra një kundrinor të drejtë prej sendeve për të vijuar me memorizimin e radhës. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Gjermanisht do të lexohet kështu. Spannend, spannender, am spannendsten. Jemi konkretisht me një mbiemër. Kemi thënë pra që kur spikat karakteristikat e një emri është mbiemër. Por të tillë fjalë, nëse spikasin karakteristikat e një folje, do të jenë edhe ndaj folje. Dhe kanë shkallët e tyre, kanë shkallën standarde pohore. Pra në këtë rast shpanën do të thotë diçka ngacmuese, tendosëse. Dhe shikojmë se si do të ketë një, le të themi, trajt të rregullt në dy shkallët të tjera. Në shkallën krahasore, pohorja do të marrë pra vështesën e shpanën dhe pra më ngacmues, më emocionues dhe am shpanën cëtën. Shikojmë pra do të marrë sërish pra pohorja, përveç pjesës e zamë, do të marrë edhe pohorja, shikojmë, pra pashtesën stën, am shpanën stën, pra shumë ngacmues apo shumë emocionues për të vijuar me një tjetër memorizim. Jemi me këtë memorizim të radhës edhe gjë, dhe gjermanisht do të lexohet kështu. Das Meer, die Meere. Das Meer është një nga, le të themi, fjalët në gjermanisht, shikojmë pra është një emër i gjinisë asnjëse gramatikore që përdorim për detin, Das Meer. Po kështu kemi thënë që mund të përdorim edhe emrin See, duke pasur parasysh që në gjininë femërore do të ketë kuptimin det, oqean. Kurse i njëjti emër në gjininë maskullore do të ketë kuptimin liqen, kujdes pra me ze. Dhe shikojmë këtu se si në shumës do të marrë një e shtesë njësit. Kemi përmendur në këtë kuadër varsën e memorisë, kujdes pra nuk është një rregull, është thjesht një varsë memorie që shumë dendur i kemi hasur emrat e gjinisë maskullore ose asnjëse që nuk marrin e në fundin e tyre në njëjës, që shumë sin të mos e bëjnë si ato të femërorës që marrin n, por këto emrat të mashkullorës dhe asnjëanses me këtë karakteristik do të marrin thjesht një e,
shtesë njësit në shumës, pra det, për të vijuar me një tjetër memorizim, edhe gjoj, me gjoj manisht do të letohet kështu. Die Sommerferien. Die Sommerferien. Kemi pra një emër të përbërë, kemi thënë karakteristikat e emër të përbërë janë këto, së pari, fjallë rrënësorë do t'jetë gjithmonë një emër, në këtë rast pra kemi fjallë rrënësorë di ferien, di ferien. Kujdestu, jemi me rastin kur ieja do të lexohet ie dhe jo një ie gjatë, pra kujdes pra raste shumë të ralla, kur diftongu ie nuk do të lexohet një ie gjatë, por do të lexohet ie, ferien, ferien, dhe kemi thënë që regullit tjetër për emrat e përbërë është që shpikërisht emri rrënësorë ai që do të diktoj gjinin, e këti emër të përbërë, dhe rregulli i fundit le të themi këtë kuadër është që emri i përbërë, fjala rrënësore ti pra emri mund të marrë, emri rrënësor mund të marrë para ti pjesë të ndryshme të ligjëratës, në këtë rast ka marrë këtë emër, pra zonë, dhe zonë që do të thotë verë, pra stina e verës, konkretisht i zonë ferjen do të përkthehet, po ta përkthejmë do të thënë me përkthimin standard në gjermanisht do të vi gjithmonë në shumës di ferien do të bëhet pushimet verore. Për të vijuar me një tjetër memorizim, e dëgjoj. Übernachten, übernachtet, übernachtete, hat übernachtet. Kemi me një folje dhe shikojmë që është një folje me parashtes. Übernachten. Por shikojmë që kjo parashtes është e pandashme. Dhe kemi thënë që si rregull sinjali që na vërteton në faktin se do të ndahet apo jo një parashtes nga një folje parashtes të ndashme është leximi. Pra kur lexohet e patheksuar sikur se këtu übernachten, pra nuk kemi asnjë theksim tek übe. Atëherë është një sinjal që kjo folje nuk do të ndahet, domethënë parashtesa e saj kur të zgjedhohet konkretisht. Shikojmë këtu në kohën, kjo ndodh në kohën e tashme dhe në kohën e pakryer. Realisht nuk kemi asnjë lloj ndarje. Dhe kjo folje do të jetë një folje rregull, shikojmë tema e saj übernacht do të marrë mbarësen rregull të, por kujdesu, kemi thënë një rregull shumë i le të themi shumë i mirë që na lecon shumë në këtë detaj që nëse folja rregull të gjuhës gjermane ka në fundin e temës së saj shkronjën të, sikurse në këtë rast pra, në fakt kjo vlen edhe për shkronjën d. Atëherë çfarë do të ndodh? Që ajo do të zgjedhohet e rregullt, por do të marrë zanorën e para mbarjes së rregullt. Pra do të themi übernachtet. Dhe kjo pra siç e kemi cakur bëhet me qëllim që mos të kemi bashkimin e dy t-ve dhe të jetë shumë e vështirë, domethënë që të lexohet pra übernachtet. Dhe do të vijoj, le të themi, kjo rregullsi edhe në kohën e pakryer. Pra do të marrë mbarësën te, por do të shtohet edhe zanoria e para temës dhe një ta vlen pasaj edhe në kohën e kryer, ku do të marrë si shumica e folje të gjuhës gjermane folje ndihmëse habe dhe veçimi apo e veçanta këtu do të jetë se folën parashtesën të pandashme nuk do të marrin në pjesën G, por do të mjaftohen me parashtesën e tyre dhe më pas pra do të funksionoj, do të vi pjesëria e tyre e rregullt dhe mbarësa e rregullt, hat übernachtet. Dhe këtu është një fjalë e gjuhës shqipe ekuivalente, fjalë për fjalë për këtë folje është buj, do të thënë me kuptimin kaloj natën, diku fle, diku kaloj natën, diku. Për të vijuar me një tjetër memorizim, jemi me një tjetër emër, Frühling, e dëgjoj, në gjermanisht do të lexohet kështu. Der Frühling, die Frühlinge. Tërë jemi me një emër që përbën një nga emrat e stinëve të vitit, dhe kemi thënë që emrat e stinëve të vitit, në fakt edhe muajt, edhe ditët e javës, edhe vaktet e ditore e ditës përveç natës, do më thënë, janë që të gjithë këto emra janë të gjinisë mashkullore gramatikore, dhe shikojmë pra këtu se si kemi zanorën y, pra unë dy pika, që do të zgjatet sepse pasaj vjen bashtingëlorja h, dhe në këto raste kemi thënë kur bashtingëlorja h vjen pas një zanore, ajo vetëm do të shkruhet dhe nuk do të lexohet, por do ta zgjas zanorën që vjen para saj. Pra do themi der Frühling, der Frühling.
Dhe shikojmë se si në shumës do të marrë një e shtes njësit ky emër, pra është emri i stinës pranverës, pranverë, për të vijuar me një tjetër memorizim, e dëgjoj, në gjermanisht do të lexohet kështu. Fliegen, fliegt, flog, ist geflogen. Një folje është rregullt, realisht në kohën e tashme është e rregullt, por si që shikojmë në kohën e pakryer, ka çrregullim, prandaj konsiderohet folje çrregull. Dhe është folja fliegen, tema e saj është kjo këtu, fliegen. Kujdes pra, do të ketë diftongun ie, do të lexohet si një i, paksa e zgjatur, e theksuar flieg. Dhe shikojmë, thamë, në kohën e tashme do të jetë, do të funksionojë si folje të rregullta. Ama në kohën e pakryer çfarë ka ndodhur? E ka humbur diftongun i të temës dhe e ka marrë në vend të tij është tjetërsuar në o. Dhe po kështu nuk ka marrë mbarësë standarde t. Dhe njëta vlen edhe për kohën e kryer do të ketë një pjesor të çrregullt, konkretisht do të marrë pjesën e nge, pastaj do të ketë çrregullimin e temës në flog dhe po kështu do të marrë edhe mbarësën e pjesor të çrregullta n ist geflogen. Pra do të fluturoj, kryesisht përdoret për rastin kur person do të fluturoj me një mjet transporti fluturues, avion dhe ngjashëm, për të vijuar me një tjetër memorizim, e dëgjojmë, në gjermanisht do të lexohet kështu. Die Wolke, die Wolken. Pra, kemi kujdes tu, kemi duble ve, do të lexohet ve në gjuhën gjermane, dhe kemi përdorur ne atë dendur, atë termin V-frage, fjalit V-frage, sepse fillojnë me fjalë pyetëse që kanë shkronjë të parë të tyre shkronjën V, pra kujdes do të lexohet W-ja, V, dhe këtu do të lexohet kjo fjalë di Wolke, di Wolke. Dhe në shumës shikojmë pra do të marrë një ne shtes njësit. Dhe ati shumë dendur kemi hasur, kemi thënë këto fjalë, nuk është regull, por është një varse dhe mori kemi hasur të gjuhës, të fjalë të gjuhës gjermane, kemi hasur të jenë të gjinis femërore gramatikore, do të bëjnë shumë si me një në shtes njësi di volkë, di volkën, do të thot re, pra ret e qieli, për të vijuar me një tjetër memorizim e dëgjojmë. Der Cousin, die Cousins. Kujdes me këtë fjalë, pra ka një shregullim në sa duket gjasat janë është e huazuar nga anglishtja, do të shkruhet si në anglisht, do të lexohet si kurse ajo. Në një dhe kuzon, kuzon, shikojmë pra, oja nuk do të lexohet, lexohet vetëm uja. Po kështu, ija do të lexohet ë, kuzon, kuzon në fakt si tip oje, dhe kuzon. Dhe pastaj në shumës do të lexohet, do më thënë, bjen oja dhe pjesët e do të lexohet kuzins, di kuzins. Dhe gjemë edhe njëherë se si do të lexohet kjo fjalë në gjermanisht. Der Cousin, die Cousins. Der Cousin, në fakt njësi, do të lexohet si tip eje. Der Cousin dhe die Cousins. Ky është numri shumës i kësaj fjale. Der Cousin, die Cousins. Pra të thot kushëri. E dëgjojmë edhe njëherë të fundit, pasi është një fjalë realisht e vështirë, pra kemi thënë, rregulli thotë që fjalët e huazuara duhet të qëndrojnë versionin origjinal në lidhje me to, në të lexuar dhe në të shkruar. Der Cousin, die Cousins. Pra, kryesore këtu është të mbajmë mend që do të bie oja në të dy versionet, edhe të njësit edhe të shumësit. Dhe pastaj në versionin njësit ia do të lexohet si e, der Cousin. Kurse në versionin e shumësit do të lexohet pra njëjtë si kurse në gjermanisht, por me kushtin thamë që oja do të bjerë, pra do të themi di kuzins. Është versioni i mashkullorës. Tani më i kemi trajtuar të gjithë këto memorizime, kemi dhënë orientime që kemi parë të arsyeshme rreth tyre dhe është një moment shumë interesant. Ai i kalimit në një moment tjetër të kësaj trajtese në atë të përpjekjes për të skalitur në memorin tonë këto memorizime. Ja, ku jemi me ushtrimin e parë, kemi pra versionin në Shqip nga të smuas, apo emocionuar dhe të cilëm atë përkatës, dhe të cilëm atë përkatës në gjemanisht, konkretisht jemi me me këtë mbi emër, nga shtuaj ndaj folje, shpanënt në shkallën pohore, shpanënt në shkallën krasore dhe am shpanëntstën në shkallën sipërore. Kalojmë tek memorizimi i radhës, pushimet verore. Di Sommerferien. Do të kalojmë tek memorizimi i radhës det, das Meer.
die Meere. Das Meer, die Meere. Kalojmë tek memorizimi radhës. Pjek diçka në grill apo në skar, pra tham etwas grillen. Grillt, grillte, hat gegrillt. Kalojmë tek memorizimi radhës. Pranverë. Der, në fakt, Frühling, jemi me pranverën, der Frühling, die Frühlinge, shumë si me një është esnit, kurse vera është në fakt der Sommë. Kalojmë tek memorizimi radhës, buj, apo kalojmë natën. Pra, është polja übernachten, übernachtet, übernachtete, hat übernachtet. Kalojmë tek memorizimi radhës, marshim apo ekskursion, die Wanderungen. Kemi thënë këtu emrat që përfundojnë me ung, pra që formohen, emërzimet që formohen nga tema një folje, në këtë rast folja Wander, plus prapashtesa ung do të jenë gjithmonë shtrejku këtu të gjinis femërore, gramatikore, dhe do të bëjnë shumësin me një en shtes njësit. Kalojmë tek tjetër memorizim kushëri, am kujdes me këtë fjallë shtë vazhuar dhe kuzen, di kuzins. Kalojmë tek një tjetër memorizim, folja fluturoj. Fliegen, fliegt, flog, ist geflogen. Po kështu tek folja flogen, duke, do më thënë, e ditur se kjo folje përbën lëvizje drejt në destinacioni, kemi thënë që të tila folje që përbën lëvizje zhvendose, do të marin në kohën e kryer pikërisht, do të hynë tek foljet që i takoj një pjesë të vogët të foljet të gjuhës gjermane që do të marrë në kohën e kryer foljen ndimëse sein, pra jam. Për të kaluar tek një tjetër memorizim, re, tham, di volkën. Oja do të lexosh kurtazi sepse ndiqet nga dy bashkëtingëllore. Dhe kemi përfunduar edhe me këtë ushtrim të parë, do të kalim në një tjetër ushtrim shumë i fuqishëm për skalitën e këtyre memorizimeve. Atëherë kemi kushëri, ekuivalenti në gjermanisht der Cousin, die Cousins. Pranverë, der Frühling, janë të gjithë emrat e stinëve, janë të maskullorës, die Frühlinge. Marshim, ekskursion, die Wanderungen. Pjek në grill, pra tham etwas grillen, grillte hat gegrillt, dhe buj apo kaloj natën, übernachtet. Kemi përfunduar me pjesën e parë të kombinuesit, do të kalojmë tek pjesa e dytë e tij. Fluturoj, tham fliegen, fliegt, flog, ist geflogen. Pushimet verore, die Sommer, Ferien, ngacmues, apo emocionues, spannende, am spannendsten. Det, das Meer, die Meere. Vere, die Wolken. Dhe kemi përfunduar me këtë ushtrim, do të kalojmë tek një tjetër ushtrim shumë i fuqishëm i skalitës së këtyre memorizimeve. Konkretisht do të jemi me këtë ushtrim ku do të kemi versionin në gjuhën shqipe dhe do të sjellim ato përkatës të gjermanishtes nga këto shkronjë të shekullta pranverë. Pra, gjithmonë emrat e simbe janë të mashkullorë dhe në pas Frühling. Kujdes, pra do të marë pas ys, pras us me dy pika me metafoni, një h, dhe në shumës do të marë një hëtësi njësi, vetëm se do të marë një eshtes njësit dit Frühlinge. Të kalëm të kë memorizim i radhës, marëshim ekskursion, di Wanderung, dhe në shumës Wander, marrë dhe duble vend në fillim, Wanderung, do të marrë një en, shtes njësi, di Wanderungen. Kalojmë tek memorizim i radhës. Kushëri, pra tham kujdes, do të shkruhet ndryshe, do të lexohet ndryshe der. Ku, se, do të marrë në fakt i, der, kuzen, dhe në shumës do të marrë di, ku, zins, një së, shtes njësi, për do të lexohet i, ja. Në më thëmë, i, ndryshe nga njësi, ku lexohet e. Për të kaluar tek memorizimi radhës, det është versioni das Meer, kujdes do të shkruhet me dy e, dhe do të marrë në shumës një e shtesë një si di Meer. Kalojmë tek memorizimi radhës, re di Wolke, dhe në shumës do të marrë
në shtesën e së di volkën. Kalojmë tek memorizimi radhës. Pushimet verore. Di, zomë, kujdes zomë do të shkruhet me 2 m, prandaj lexohet oja shkurtazi. Pastaj ferien, kujdes pra than. Ije, në këtë rast do të lexohet ije dhe jo ije gjatë. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Gatsmues, emocionues, tam. Shpanënd. Shpanënd, kjo është pohorja. Atëherë, krahasorja do të bëhet njërë si pohorja. Shpanënd, dhe të marrë një e, shpanënd. Dhe pasaj kemi si përhorën, merë pjesësën, am, pasaj pohorën. Shpanënd, dhe do të marrë dhe pravashtesën stën, am shpanënd stën. Kujdes pra, aja lezohë shkurtë të zi, prandaj merë dhe dy në pasaj. Kalojmë tek memorizimi i radhës. Jemi me foljen buj, apo kalojmë natën, thamë, übe nachten. Übe nacht. Shikojmë pra, übe nacht. Baron tema me të, prandaj do t'i shtojmë para barisë standarte zanorën e, übe nachtet. Dhe një dhe vlenë pasaj edhe übe nachtete, edhe për të pakryrën. Dhe hat, übe, übe, marë sërishtë übe nachtet. Kalojmë tek memorizimi radhës, pjek diçka në grill, apo në skar, etvas, pra do të marë kondrinor të drejt, diçka presendeve. Dhe pastaj kemi foljen grillën, kujdes pra shikojmë. Ja, do të letëzohë shkurtazi, sepse ndiqen nga dy lë, kjo është tema. Dhe thamë është folja regull, atëherë temës grill do t'i shtojmë një të në të tashmen, grill të pakryrën dhe hat ge grillt. Në kohën në fakt do t'andajmë